Janë orendit e rezidencës së presidentit historik Ibrahim Rugova. Delegacione e figura eminente botërore janë ulur në tokë. Shaban Sfirca vendosi që të i ruaj ato në shenjë kujtimi të ti dhe të trashëgëmisë shpirtërore që na la presidenti historik. Për mua o vend i shejt, veç janë mobilet e Ibrahim Rugovës ku ka prit delegacionet tona shtetënore, botënore, edhe unë këto i ruaj me fanatizëm. Në këto orendi, presidenti Rugova ka pritur shumë njerëz, puna dhe kontributi së cilëve ka qenë vendimtar për çlirimin e të ardhmen e Kosovës. Figurat ka plot, po figurat që i kujtaj shumë, që janë fotografit e tyne, dhe ato janë marë vendime, në qatë shpinë, qito mobile, vendimet për Kosovën e Lirë dhe të Pambarën. Holbruku, një pejtyne, që e kumë po shumë të hareshëm, shumë hili, e disa tjerë. Njeriu, i cili vendosi të i ruaj këto mobilje, Ibrahim Rugovën e ka çmuar lart dhe i ka çëndruar afër deri në ditën e fundit të jetës së tij. Unë natë e tretën, kur e kam bler shpinë në Velani, andan Merosi më ka thirë, ka thonë do të marrë nalt për mirëbajtje të shpisë. Dhe e kanë alonë një ditë mrapa. Aja natë për mu u konë shumë e gjatë, edhe e ditë shumë e gjatë, te i të shkoj në shpitë i Ibrahim Rugovës, ku merë frimi Ibrahim Rugova. Edhe a dite, kër jëmë shkue, kryetorin historik, nuk e këmë taku. Veç fauna u konë, me fmi, edhe Adnani më ka të regu që të do të qëtë mirëbajtje me bo. Atë ditë e jëmë konë shumë i lumë tënë, që hina më marë frimë ku merë Ibrahim Rugova. Fatën e fata, kryetëri dite u takova me kryetarin, e pim një kafe, si që ka pas zakonë kryetari, edhe pej adisë që jakomu në dorën, natë e tretëshit, të këtërej në mshemë që ka shkue, une nuk jem dafe Ibrahim Rugovës të tinë, me 21 janar 2006. Kujtimet me presidentin Rugova i ka të shumëta, por disa i konsideran si më të veçanta. Kure bom aneksin e shpisë, të se u konë 360 metra shpia e parë, e bom aneksin, tha që të përduhe me kujtue një kullën e babgjyshe tem edhe ku kum jetu në qatë shpijqë aty, tha o gjakun përduhe me qitë në qitë dhomë që të. Aj o gjak është i rrëtësem Rugovës, i gjyshit aty guri, edhe e kena qitë atë o gjak, kër u krye, erë kryetarin për këqyrë që shka po zakon, ta Shaban, do të bojna një fotografi nga të tjo gjoku. Le tjetë kujtim që ke fotografi të o gjoku i gjyshit tem, në shpit teme që tash. Une kujtimet më të muaj i kom në tavolinë në bukës sotë. Kesë më thonë që përmeni tavolinën e bukës, po të shqiptari bukon bukëdhonja. Kryetari ka po sjef më thonë në bukë.
më hungër bukë, një tavlinë me kryetarin, me presidentin historikë të Kosovës, është histori për muë, është një fuqi shpirtënore, që manë, edhe kur e shoh këtë tavlinë, më kujtohet fjalët në tavlinë edhe buzëqeshja e kryetarit. Këto orendi ruhen në shenjderimi dhe kujtimi të presidentit historik Ibrahim Rugova në shtëpinë spital në lagjen Kodra e Trimave në Prishtinë.